tashi vazhdojmë me pjesën e dytë të misionit, ku do kemi të ftuar aktivist, historian dhe realisht kontribus, edhe poet mbi gjitha, ka botuar dhe libër, dhe kontribus edhe gjatë luftës në Kosovë, por sot për detaje më të thellësishme do ta ftojmë rolin e historianit sot më tepër. Zoti Metush Zenuni. Mirë se erdhën në Fullship Show. Mirë se erdhën në Fullship Show. Mirë se u gjeta, faleminderit. Që sa vite në Zvicër, një prezantim të lutem për miliona çushaur që na shikojnë. Unë kam ardhë, posa kam përfunduar gjimnazin në Kaçanik. Kam ardhë në vitin 1988, në atë kohë kisha babën këtu dhe vllaun. Pra je i Kaçanikut? Prej Kaçanikut, prej fshatit duaj të Kaçanikut. Kam marrë thjesht në vizitë në Zvicër, 2 muaj ditë, gjatë pushimeve verore, për ta parë Zvicrën dhe për të kaluar pushimet me një vend jashtë atëherë shtetit që ishte. Folim nasha edhe pak për biografinë shumë interesante që keni para se të vazhdojmë me temën e historisë së Kosovës edhe nasha gjendjen aktuale. Ma vonë, masi që jeni konë Kaçanik edhe keni, jeni angazhuar atje politikisht, keni studiu në fakultetin filozofik, degën e historisë në Prishtinë? Po, në fakt, pas organizimit të demonstrata, unë kisha orë në Zvicër dhe ende nuk kisha regjistruar në fakultetin filozofik. Si 18 vjeçar në atë kohë, i ri? Po, mi po filluan pastaj ndjekjet nga pushtuesi atëherë Jugoslav, që fatkeqësisht ishin shqiptarë në Kaçanik. Unë, motra ime u përjashtuar nga shkolla, por unë, me që nuk kisha ende i regjistruar në fakultet, mund ndalua regjistrimin në fakultet dhe mund ndalua punësimin në Kosovë, e mbi gjitha u dënova bashkë me një shokun tim me burg, dhe pas përfundimit të burgut, duke mos pasur mundësi të marrë një hap tjetër për studime, unë vazhdova erdha në Zvicër, deri në shtator të vitit 91, kur kam pas rënjes në një farformën, thojza, sistemit komunist në Jugoslavi, mu më është dhënë mundësia që të regjistroj fakultetin filozofik dhe i ga historisë në Universitetin e Prishtinës. Me gjitha të, po në atë ko, Universiteti i Prishtinës është mbyllur, pra dikun në bas 2-3 ditë që une isha shkuar në fakultet, fakulteti u mbyll, ndërsa në dhjetor, po të ati viti, policia sërbe erdhe dhe më kërkoj në shtëpin time, fatmirësisht një fshatari ka hetuar dhe më lajmëron, dhe unë kam shpëtuar dikun për 2 minuta, i kam ikur policisë nga duart, nga kthetat e tyre, dhe në këmbë, nga fshatë e emë, deri në Shkup, kam shkuar në këmbë dhe kam hypë në aeroplan, e kam orë në Zvicër, dhe këtu kam kërkuar azil politik. Pas taj, në Zvicër kam qëndruar deri në qëshuar vitit 98, kur jam këthyër, dhe më thonë në ratë e ushtrisë qëmëtarit Kosovës, dhe tek pas përfundimit të luftës, kam vazhduar universitetin në fakultetin, dhe më thonë historinë, për herë të tretë në Prishtinë, dhe kam përfunduar dhe kam magjistruar me sukses në vitin 2009. Dhe mas luftës, keni nëjtë në Kosovë? Po, unë, si veprimtari Luizës Popullore të Kosovës, kam shkuar në luftë në Kosovë, dhe kur ka përfunduar lufta me 12 qëshor 1999 në Kosovë, gruaja dhe me 3 fëmijë të mi ishte në Zvicër, në Friburg të Zvicërës. Unë e thira në telefon dhe i thashtë se nuk do të vimo në Zvicër, për shak se më kishin mbetur studimit pa i përfunduar, dhe kisha disa andra që kisha dëshirë të i përfundoj në Kosovë. Gruaja më ndëgjoj, nga një herë thamë fatkeqësisht, por mirë që më ndëgjoj erdhë, dhe unë në shkurt të vitit, në fakt në qershor të vitit 99, isha punësuar në Kosova Press, një agjensi kosovare e medjave të shkruara, Kosova Press, agjensi e luftës, e cila nuk paguante, nuk paguajshe me lek, po isha korespondent nga Kaçaniku dhe raportoja për në gjarë që zhvilloheshe në Kaçanik. Më vonë, në shkurt të vitit 2000,
jam punësuar po në zyrën e Lëvizjes së Popullore të Kosovës, kam qenë shef për informim i kësaj lëvizje dhe kam punuar si gazetar në zërin e Kosovës. Pastaj kështu me radhë deri te tani dalim pak tek historia me tush. Po. Çfarë jeni duke bërë? Jeni duke punuar për grumbullimin e disa dokumenteve. Un kam diplomuar dhe kam magjistruar në temën Lëvizja Popullore e Kosovës. Po. Ishte një temë mjaft e vështirë për shkak se të gjitha organizatat ilegale që veprojnë gjithkund në botë, edhe tek ne shqiptarët, problemin më të madh dhe kanë dokumentacionin. Absolutisht. Për shkak se shpesh herë veprimtarët e lëvizjes ilegale janë detyruar të djegin dokumentacionin, i kanë humbur ose i kanë ju kanë kidnapuar nga pushtuesi apo nga policia. Dhe më është dashur të punoj afër 10 vjet derisa un kam arritur ta mbledh gjithë dokumentacionin aq sa kam mundur ta mbledh për shkak se nuk është i tërë dhe kam botuar librin Lëvizja Popullore e Kosovës 1982-2002. Është ky libër. Ja që ta lejmë kështu të pakën që duket. Okay. Libri ka parë dritën në më 28 nëntor, pa kam dashur që dita 8, 28 nëntor, dita e flamurit, dhe libri ka një pamje kuqeze pas si flamuri. Dhe fill pas përfundimit të këti libri, unë kam vazhduar të mire me një temë e cila më ka joshu shumë, e cila ka të bëj me qytetin tim në Kaçanik. Pra, më 15 tetor 1448 është zhvilluar një betejë në Grykët e Kaçanikut kundër Perandorisë Osmane. Më 1 janar 1690 po në Kaçanik është bërë një luftë e madhe kundër Perandorisë Osmane dhe Perandorisë Austriake. Shqiptarët ishin në anën e Perandorisë Austriake në krye me ideologun patriotin e madhë të shquar shqiptar Pjetër Bogdani. Fatkeqësisht ajo luftë e shqiptarëve dhe austriakëve u humb nga Perandoria Osmane dhe këtu zë fill pushtimi total i Perandorisë Osmane mbi tokat shqiptare. Aktualisht në tetorin e vitit të kaluar kam hulumtuar arkivat e Vjenës ku kam hasur disa dokumente të ndryshme, harta topografike të ndryshme, për atë kohë, jam duke hulumtuar prapë, këto ditë për çudi kam gjetur një atlas të botuar në vitin 1924 në Leipzig të Gjermanisë, të cilin ju në gjajshëm e kini publikuar këtu në televizion, unë kisha shkuar për krejt një pun tjetër në një shëtore të vjetër ku shiten gjërat e vjetra në Zvicër, dhe sa po hyra në derë, i poshtë 3 libra të vjetra, dhe unë kur shë libra të vjetra, me njëherë vrapoj dhe i shikoj Shajan, dhe një apityre kjo shenë kjo atlasi, ku në detale janë disa faqe me harta të trojë shqiptare. I cilit vit? Është i vitit 1924, botim Leipzig. Flasim për historinë. Pse jemi të ndarë, vëlla, ne Kosova dhe Shqipëria? Pse jemi të ndarë? Pse janë të ndarë me trojet shqiptare? Ka shumë. Unë mendoj që fajtor pse jemi të ndarë jemi vetë ne shqiptarët. Pse ne vetë shqiptarët? Për shkak se asnjëherë s'kemi ditë të bashkohemi si duhet. Para disa vitesh kam lexuar një libër Kërëngritja e shqiptarëve në vitet 1830-1840 dikun zhvillohen disa lufta në jugun e Shqipërisë. Dhe përderisa bën disa luftra për shërim nga okupatorja Perandorisë Osmane në jug të Shqipërisë, arrin deri në Shkodër për një lëvizje e varfër bëhet atje. Në pjesët tjera është heshtur, domthonë, nuk është luftuar. Po ashtu e njëjtë ka ndodhur edhe te kryengritja e Kosovës së vitit 1910, 11, 12 dhe 13. Përderisa në Kosovë, në verën e Shqipërisë është luftuar, pjesa tjetër ka heshtur. Njëjtë ka qenë edhe në periudhat e mëhershme, duke filluar që nga Bato i Brogëve dhe Bato i Desidjatëve, kemi pasur gjithmonë edhe Hamza Kastriota, edhe Bato që e kanë trajtuar çështën kombëtare. Por duhet ta them edhe këtë që kombi shqiptar nuk e ka një vëllat të tjetër. Ne jemi të vetëm. Ne na ka krijuar Zoti në tokat tona shqiptare, nuk kemi as vëllezër me grekët,
as vlezër me slavët, as me italianët, as me asnjë tjetër. Asnjë komb që na ngjason. Por nëse shikon atë pemën e gjenezës së kombeve, dega e shqiptarizmës është e vetme. Ne nuk i ngjasojmë askujt, jemi të vetmit. Kjo ndoshta ka bërë që ne të kemi më pak aleat, të kemi më pak meq që na kanë ndihmuar, por e kundërta është që neve shqiptarve na kanë sulmuar pikërisht për shkak se ne jemi autokton në trojet tona. Shqiptarët nuk kanë ardhur nga askund, këtë e thonë gjithë historiant më të mirë të gjitha kohërave, dhe pranojnë edhe historiant evropian, edhe historiant botëror, edhe vetë historiant grek, që vetëm shqiptarët janë autokton. Thuhet se nuk dihet se nga kanë ardhur. Thuhet se nuk dihet se nga kanë ardhur. Nuk dihet se nga kanë ardhur. Domthonë historia botërore, historia deri sot që ekziston në botë, vetëm për kombin shqiptar nuk dihet se nga ka ardhur. Për gjithë tjerë dihet nga kanë ardhur. Slavët kanë ardhur në shekujt 5-6 në trojet shqiptare. Grekët si komb edhe si shtet kanë ekzistuar në shekullin 19 kur e kanë shpallur pavarësinë e tyre, kuptohet me duke luftuar vetë shqiptarët për shtetin e tyre. A na ka penguar edhe kjo pjesë pak a shumë? Sepse jemi të ndërthurë në gjithë anët, edhe me kufi, edhe me dialekte, edhe me krahina, edhe me pikpamje fetare. A jemi mbrapa falë kësaj, apo jo, si pas teje? Diçka është e vërtet. Historia e kombit shqiptar nuk e njën një luft mes shqiptarve të rajoneve të ndryshme, apo të feve të ndryshme. Përderisa kombët slave kanë luftuar edhe për fe, evropian kanë luftuar edhe për shkak të feve të ndryshme. Shqiptarët nuk kanë luftuar asnjëherë për shkak se një shqiptar në Shkodër, ose për shembull ta marrim jugu i Shkodrës ka besim ortodoks, e Veriu mund të ketë një pjesë e madhe musliman, apo mesi i Shqipërisë katolik. Kjo nuk ka ndodhur kurrë. Ne fatkeqësisht kemi marrur religjionet nga gjitha pushtuesit që na kanë ardhur. Absolutisht. Roma e ka sjellur katolicizmin, Perandoria Osmane ka sjellur islamizmin, dhe tani ne jemi Bizanti ka sjellur ortodoksizmin, dhe tani ne jemi në një kombë me tri fe. Personalisht unë mendoj që sikur kombi shqiptar të kishte religjionin katolik, të pak të në shekullin 19-20, qështë ajojnë do të flite edhe do të bisedojnë më ndryshe, dhe kombi shqiptar nuk do të ishte indarë. Pse me ndërmë të? Thua nga galon Europa pikërisht për këtë pjesë mbrapa? Jo bashkë vetëm për këtë, për shkak se edhe Europa i frigohet pak gjenezës tonë, kulturës tonë vjetër. I frigohet? I frigohet historisë për lazgëve, i lirëve, sepse aty i frigohet çështjes etruske dhe çështjes të zhvillimit të shumicës evropianëve, të cilët kanë dalur nga trungu i pelazgjishtës, edhe gjunjt, edhe kombët. Por unë mendoj që të paktën në shekullin 19-20 e tani 21, Evropa e krishterë dhe Rusia, apo fëmiu i saj, Serbia, po e bën një luft, dihet ata e kanë një luftën shumë të tërshme kundër kombit shqiptar, po e bën një luft se gjoja slavët janë duke luftuar islamizmin në Kosovë, veçanërisht Kosovë. Dhe këtu mendoj që ne gjatë luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës në Kosovë kemi arritur ta demantojmë se ne nuk kemi bërë luftë regjionale, fetare, as regjionale jo, kanë qenë të përfshirë nga jugën, nga veriun, nga gjithë pjesë e Shqipërisë, kanë qenë ushtarë të UÇK-s edhe nga Preshova, edhe nga Gjirokastra, edhe nga Durrësi, edhe nga Shkodra, edhe nga Mitrovica, edhe nga gjitha pjesët, edhe Ori, Struga, gjithka. Mirë po, si do që tjetë, unë mendoj që
Bashkia Evropiane shumë më lehtë do ta kishte pritur integrimin e shqiptarëve në përgjithësi dhe bashkimin e tyre në një shtet të vetëm, sikur ne të kishim fenë e krishterë. A nuk mundet më kanë edhe si shembël i mirë i tolerancës, mi u kallëzu botës, se gjithmonë këtë argumente kanë ekstremistët në anën të islamit, ekstremistët edhe në djathtisët e Evropës edhe të Rusisë, për shembël që e thojnë, islami nuk fejet e ndryshme nuk funkcionojnë, nuk mund me bashkjetu. E na si shqiptare e tregojnë botës që kemi tolerancën fetare. Bota në një neve si... Thash më herët, na një neve si shqiptarë që jemi tolerant ndaj religjionit të ndryshme. Pra, nuk kemi pas kur konflikte. Mirë po gjithçka që është e tepërt, është e tepërt. Nuk mund të ndërtohen në një fshat me 20-30 shtëpi, 2 xhami. Sepse nuk ka nevoj. Më herët, unë po flasë për Kosovën, troje shqiptare në ish Jugoslavi, ka pasur dikun në gjdo bashkësi lokale, në gjdo 5.000 banor, një xhami. Dhe e kam mjaftuar që ata njerëz të shkojnë dhe të bëjnë shërbimet e tyre religjioze. A është vërtet që serbet në atë kohë sipas atyre që kam dëgjuar në Kosovë prej pleqve të moshmëve, nuk i kanë lënë shqiptarët me shku në shkolla, ju kanë thonë ju do të shkoni vetëm në xhami? Shiko, tani po se, nëse i ndëgjon disa hoxhallarë dhe disa të ri, thonë po komunizmi s'na kalon me mbajt fenë. Në fakt është e kundërta. Komunizmi nuk ka prish punë, të paktën po flas për komunizmin në Jugosllavi, komunizmi nuk i ka prish punë dikujt të shkojë në xhami. Shkolla shqipe kanë qenë pengesa. Po pra atë po them, nuk i kanë lënë me shkuën në shkolla. Serbia si shtet, jo populli thjesht. Serbia si shtet politika. E ka penguar gjuhën shqipe. Politika. E ka penguar shkollimin e shqiptarëve. Por fatkeqësisht ka pas edhe hoxhallar që kanë qenë bashkëpunëtor të UDB-s. Të cilët në rrethet të caktuar ku kanë pasur mundësi, ku është shitur fjala, ata kanë thënë për shembull se shqiptari nuk duhet të shkojë në shkollë, se bëhet çka. Çka mund na më bëna shqiptarët në përgjithësi për më përmirësu situatën e kombit në të ardhmen ose më pas mundësi një herë me bashkutroje shqiptare dikur 100 vjet, 100 vjet. Paktën që 100 vjet e fundit ka ekzistuar organizata të ndryshme adhëtare për bashkimin e tokës shqiptare, e Shqipërisë. E vetja që ka arritur të shlirojë një pjesë të tokave shqiptare është Lëvizja Popullore e Kosovës me krahun e saj ushtarak, Ushtria Shlirimtare e Kosovës, e cila ka shliruar Kosovën dhe me një farë forme praktikisht është bërë bashkimi kombëtar. Them praktikisht për shkak se sot ke vajza nga Kaçaniku të martuar në Gjirokastër, e ke vajza nga Shkoda që janë të martuar në Ferizaj, ke vajza nga Gjilani që janë të martuar në Elbasan, e ke vajza nga Gjirokastër që janë të martuar në Prishtinë apo dikon tjetër. Kemi shoqëri të ndryshme që vinë e shkojnë nga Kosova dhe Shqipëria në Vlorë gjikun tjetër, dhe sot, kur e has një shqiptar nga Kaçaniku në Vlorë, as një vlonat nuk habitet. Nuk është çudi e madhe. Shpeshere mendoj, me tush, me marrë dikush në shpi 500 vjetë, e me mnejtë në shpi kinezi, me marrë u bona kinezë, si ka mundësi që kena egzistu? Si ka mundësi që kemi egzistu 500 vjetë, 500 vjetë dhe pushtim? Pra, kjo më çuditë. Si ka mundësi që ka ekzistu gjuha, kombi, shqiptari, sepse 500 vjetë nuk janë pak, si janë 50 vjetë. As janë 100 vjetë, as 200 janë 500. E ja bëj vetës shpesherë këtë pyetje. Qysh ka mundësi ne si shqiptarë, kaq popull i fort jemi, që kemi mujtë me ekzistu, me rujtë gjuhën pakten, me rujtë traditën. Po, plusë edhe me herët janë kanë ardhë romakt. E kanë ardhë, pas taj nga kanë pushtu romakt, kanë ardhë Bizanti, Dreqi, Ibirë, Grekët, e Ilirët, në atë kohë. Po, gjithë kushin nga ka pushtu, nga ka shkatruë, tani fundit 100 vjetë Serbi. Pra, si ka mundësi që kena egzistu, vla? Ku kam qeni vogël, në ditën e Shëngjergjit, në naime, në lanë të neve fëmive, me lule, me disa lloj drojnë shelë ne i thëjmë në Kosovë, me disa si kunguj të egrë ishin, i merte i vënon të vargë dhe na hithë në qafë. Aja nuk ishte të ditë islame, ndosha nuk ishte as të ditë e as një fejë tjetër. Pagane. Ishte të ditë pagane. Dhe në naime muslimane analfabete,
e lindur në një fshat malor, po ashtu islam, me preordën nga Mirdita. Nuk ka pasur vedije politike ta dinte se çka është ajo datë. Po ja kishte mbetur herët para romakëve. Neve na kam mbajtur gjallë kjo traditë në shtëpi, brez mas breze në naftona, na kam mbajtur gjallë kanuni, edhe kanuni i Lek Dugaxhinit, kanuni i cili ekziston para shumë ligjeve, edhe para, nëse nuk gaboj, nuk jam jurist, po më duket që është edhe para drejtës romake. Shqiptarin e kam mbajtur gjallë tradita, e kam mbajtur gjaku, dhe të huajt, e ndryshëm që kanë studiuar, edhe Edith Turham, edhe Johan von Han, dhe emrat tjerë të njohër botror që kanë ecër në përtokat shqiptare, ata janë mahnitur si ka mundur të mbes gjallë kombi shqiptare. Për shembull, Edith Turham e takon një plak, dikun atje në Mirdit, një plak të lodhur, të varfur, me tesha kombëtare, dhe e pyet për Aleksandrin, lekën e madh. Thotë, kush është Aleksandri për ty? Po, ka qenë shqiptar. Ka pasë dhe në shqiptare. Atë bilje dhe mësusi ti ka qenë shqiptar. Atë e ti kush është mësusi ti? Thotë, po, Aristoteli. Ka qenë mësusi i lekës. Dhe thotë, ka qenë shqiptar. Të më thonë, tradita e shqiptarve është bartur mbrez, bazbrezi, edhe në përvende matë thella malore, dhe ajo tradit na ka mbajtur neve gjallë, pamvarsisht, për shembull te ne në rrethinën e Moravës, Gjilan e Viti, nuk di kush mund tjetë këtu, ende ka shqiptar Laraman, i thojnë. E kom një gjuhë këtë shqiptar Laraman? Shqiptar Laraman. Po, Laraman ka, je nga Kamenica, ja ku e kemi nga Kamenica, ashtu. Laraman, që kanë ndodhur... Laraman që janë as të fesë islame, as krishtere, pra ose janë dy anëve, i festojnë dy festat, ose si janë të asnjones, apo jo? Ja si kanë ndodhur kjo. Ka pasur edhe në pjesë ndryshme të Shqipërisë, por ma e theksume ka qenë në Kosovë. Nuk kam hasë, unë në Gjilan në shkoj shpesh në Kamenica, ne, unë i shumë... Ke edhe në Zvicër asë i shqiptarë. Laraman, po. E qëfar do të thotë kjo? Qëfar do të thotë kjo? Për shembull, në kohën e Perandrisë Osmane, shqiptarët nuk kanë guxuar të deklarohen si të krishterë. Në fakt kanë guxuar, por ka kushtuar shumë. Ka qenë si sot shtojer që paguajmë në Zvicër. Taksa, tatimi. Po. Atëherë i kanë thonë gjizja. Ata e kanë paguar tatimin dhe nëse ti ke qenë musliman e ke pranuar feri islame, i e liruar nga tatimi. Dikon 10.000 euro sot ose 10.000 franga, ti i ke kursy edhe disa e kanë pranuar fen pa kushte, vetëm për shkak tatimit, dhe kanë pranuar edhe në shtëpi. Halli, por disa të tjerë që kanë qenë më të qëndrueshëm dhe e kanë dashur fen e krishterë më shumë, e kanë përdor këtë taktikën Laraman. Pra, i pari i shtëpis, i zoti i shtëpis, jashtë e ka pas emrin Muhammed, Suleiman, Hajdare, Hysen, po mrenda e ka pas emrin Kol, Shtefan, Nikol, Pashk, e tjera. Dhe kjo ka ndodhë shumë në pjesën e Kosovës, sidomos në pjesën e Moravës. Dhe kemi ende edhe sot. Pra, i pari i shtëpis u deklaru musliman jashtë për shkak se është dashur të mirët me tregti, me biznes, me mbajtjen e familjes, ndërsa gruaja e tij dhe fëmijët në Kosovë në shtëpi, ata e kanë mbajtur kryqin më të masën në Mirdit. E sot Laramanet çfarë janë? Janë të njëjtë. Janë të njëjtë ato Laraman. Çfarë festojnë? Çfarë besojnë? Po, Laramanet çfarë besojnë? Ata janë shumica jetojnë në fshatin Stubull të Kosovës, dalon me emra, për shembull, i kanë emra disa ngjajshëm me muslimanët. Stubull, më duket janë gjithë katolik, më duket. Nuk janë bashkë gjithë. Janë dy stubla, stubla e epërme dhe stubla e poshtme. Por ka edhe në Moravë, edhe në Ferizaj, edhe në shumë vende të tjera të Kosovës, edhe në Gjakov ka të tillë, që disa e kanë emrat, për shembull, unë kam pas një shok Deda Bazi. Ded mund të jetë katolik, po Abaz ose Fatmir Ukiçi, me tush Ukiçi, dy vëllezër që kanë qenë, që janë në Zvicër këtu që jetojnë. Ka shumë, domethënë, të ngjajshëm ose
John Ramaj. John emrin, po mbi emrin Ramaj. Ah, qysh Ramaj? Për shkak se i pari, Tinve Rama, me siguri e ka pranu fejnë islame, jashtë për të ikur tatimeve. Kjo, do më thonë, ka egzistuar që kanë qenë Laraman, edhe të tjilë ka pasur edhe në pjesën jugore të Shqipërisë, edhe në raport me çështjen e religionit ortodoks, edhe katolik, edhe gjithmonë. E pse gjuhën Shqipe Shqiptarët kanë mujtë më rujtë Kaqgatë, sepse në Romanie folin një gjuhë latine. Në kretë Evropë, nashta, në shumit e në Evropës se folin një gjuhë latine, kanë marrë gjuhën e Romakve në atë kohë. Shqiptarët nuk e kanë marrë as gjuhën e Turkve, as gjuhën e latine. E ndëgjon, kur themi na e përdor, cilin gjuhë e fletë gjuhën e nanës. Kombi shqiptar në përgjithësi ka qenë i populluar në pjesët malore të Shqipërisë, më herët. Dhe më thonë, edhe për shkak luftave, edhe për shkak të armezhve, për shkak të... Trojët shqiptare kanë qenë si udhëkryqi i Evropës dhe Azisë. Pra ati ka pas lëvizje të ndryshme, luftat të ndryshme, dhe ne kemi qenë të rrezikuar nga këta lëvizje, dhe shumica e shqiptarëve kanë banuar në pjesët malore, si në Mirditë, në Matë, e gjikon. Dhe arsyeja pse ne kemi ruajtur gjuhën shqipe, për këtë mund të flasin ekspertë të gjuhës, po unë mendoj që ka qenë pikrisht gjuha është ruajtur në shtëpi nga nënat dhe nga njerëz, domethënë që nuk kanë qenë shumë të ekspozuar nga pushtimet të ndryshme. Ma përmendë 2-3 herë Mirditën. Si ka mundësi që Perëndëria Osmane pothuajse e pushtoi gati gjithë Evropën, edhe Mirdita na shpëtoi? Edhe nuk e shpëtoi Mirditën, sipas mendimit tënd. Domthonë nuk e pushtoi Mirditën. Si ka mundësi që Mirdita i shpëtoi Perëndërisë Osmane? Unë kam miq të mirë në Mirditë dhe gjithar kur shkojnë në Kosovë ose në Shqipëri, ose pa mundër pa shku në Mirditë dikun në Lezhë ose dikun tjetër, pa u taku me miq të mirë që i kam atje, dhe ata e thonë me krenari, këto kom turku nuk ka shkelur. Pse? Si ka mundësi? Sepse tash më besoj që janë më të fortë se krejtë Evropa, po thuajse, apo gjithë pjesa e tjetër pjesa, është pushtuar. Pjesa e Mirditës dhe edhe themi e Shalës, e Shkodrës, edhe Malësisë mbi Shkodrës e Tropojës, është pjesa ku kanë lindur fiset shqiptare dhe ku njihet në shekuj, në histori, patriotizmi më i madh i kombit shqiptar. Aty pra buron thelbi i shqiptarizmës. Aty shekuj me radhë, domthonë, është luftuar, është kënduar përmes këngëve që janë bërë brez mas brezi dhe janë mobilizuar shqiptar për luftë. Unë mendoj që janë dy arsye. Arsyeja e parë është që Mirdita në përgjithësi është pjesë malore. Po s'është më malore se sa Tropoja apo Puka? Një lloj pothuajse është. Po, kanë arritur Tropoja bile është shumë më malore. Po, absolut po. Por shqiptarët e Mirditës kanë arritur që ta kenë gjithmonë një qendër aty në Mirditë të rezistencës dhe kanë arritur të rezistojnë edhe pushtuesit Osman, edhe Slav, edhe gjithë pushtuesve tjerë dhe kanë arritur ta mbajnë deri tash edhe fen katolike, po edhe ndjenjen më të mirë shqiptarizmës. Bukur, kam qenë kureshtar me marrë këtë përgjigje, me ditë se pse qysh tek, pra sipas asaj, më të bashkuar lidhet me atë që e thash më herët. Bukur. Për shkak se në vitin 1913, kur fuqitë e mëdha, po edhe në 1877-78, kur fuqitë e mëdha kanë vendosur për fatet e toka shqiptare, Austro-Hungaria kanë ngull kom që Shkodra me rrëthin, përfshin edhe pjesën e Tërpojës edhe të Mirditës, Shkodra me gjithë kusht është mbrojtër që mos takoj Rusisë. Mos t'i takoj? Rusis. Do më thonë Slave, Serbis, po. Dhe Austro-Hungaria ja ka dhënë Rusis gjithë Kosovën, nga Novi Pazari, nga Nishi, e deri në Shkope në Strug, e në Ohër, në fakt. Po, qëne Austro-Hungaria, dhe?
Për shkak se Austro-Hungaria llogaritet që është themeluese e shtetit shqiptar dhe Austro-Hungaria për shkak të religionit të krishterë që ekziston në Shkodër dhe rrethin, ka dashur ta mbrojë një oaz, një vatër të krishterizmit në tokat shqiptare. Kjo është arsyeja pse Austro-Hungaria e ka mbrojtë me çdo kusht Shkodrën dhe e ka dhënë Rusisë gjithë pjesën e Kosovës që sot ende nuk është e bashkuar me tokën e saj Shqipërinë. Pra një farë formë Austro-Hungaria që themeloi shtetin shqiptar siç Austro-Hungaria ka edhe jo vetëm që kam themeluar shtetin shqiptar, po Austro-Hungaria ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm që akoma vazhdon të luajë në mbrojtjen e kësaj Shqipërie që është sot. Po, vetëm kësaj që pastaj është. Në ngritjen e asaj pjese më intelektuale që e ka krijuar shtetin shqiptar edhe në kohën e Zogut, edhe në kohën e Enver Hoxhës, për shkak se emrat më të mëdhej shqiptar, akademik, shkrimtar të ndryshëm, që nga Çabeje, Fishta, Lazgush Poradeci, Dhimitër Shuteriqi, shumë tjerë që tani s'mund t'i përmend gjithë me emra, janë shkolluar në shtetet më të rëndësishme të Evropës, sidomos në Vjenë dhe Gras të Austrisë. Bukur, të dalim pak si jenë minutat e fundit të intervises i dashur me tush. Ju tha që keni luftuar edhe në ushtrin shlirimtare, pra kënë qenë pjesë e ushtris shlirimtare të Kosovës e UÇK-s. Keni qenë në atë kohë edhe në Shqipëri shpesherë. Sa ka ndimu Shqipëria konkretisht në luftën e Kosovës? Dhe sa ka ndimu Tropoja, a ka ndimu të flasim pak për njëri që nuk është më njëtë sot. Fatmir Haklaj në atë kohë ka qenë shef i komisariatit të Tropojës. A ka ndimuar Fatmir Haklaj si shef i komisariatit Tropojës, apo s'ka ndimuar? Tani unë nuk du të futem në konflikt me Berishtësit. Shiko, Lëvizja Popullore e Kosovës, ku unë kam aderuar si djalë i ri, ku jam rritur dhe jam zhvilluar politikisht, është themeluese e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Në kohën kërë lëvizja paqësore po dështonte, në kohën kërë 1995 është mbajtë kongresi i Daytonit për ish Jugoslavin në Ohio të Amerikës, u pasi qare që tokat shqiptare nuk mund të shiruar me të me fjale as me konvenca për shtypë. Pra duhe një forës ushtarake që ndoshta jo të shironte vetëm Kosovën, po të paktën të tregonte botës se ne jemi të okupuar dhe s'po mujme që në rruma. Ushtria Shqiptare e Kosovës ka lindur nga djemë më të mirë të Kosovës, që në vitin 1991 kanë shkuar në ushtrime ushtarake në Shqipëri, me miratimin në Ramiz Halis, dhe janë ushtruar, nga aty bërthoma e parë është krijuar nga Adem Jashari dhe Zahir Pajaziti, pastaj ka filluar lufta. Kur ka filluar lufta në Kosovë, me një qeshor, tani janë 24 vjetë, sot është data 4 qeshor. Me datën 3 qeshor, unë kam shkuar në Tiranë, nga Zvicra, i kam lanë ngrunë dhe fëmijët vetë të në Zvicrë, dhe kam shkuar të i bashkohem rave të UÇK-s. Në Tiranë kemi banuar në për familje shqiptare, unë kam banuar në familje në Imer Hotit, dhe Drita Hotit. Drita ka qenë një profesoresh e gjuhës Shqipe në Tiranë, ndërsa i merr Hoti një gjenerali i ushtrisë së Gjagjit, dhe ata na kanë mbajtur pa kurfar kompensimi gjatë tonë luftës, jo vetëm mua, por aty kanë kaluar qindra ushtarë edhe Recep Selimi që sot është në Hagë. Në luftën e UÇK-s, përveç ne, shqiptarët e Kosovës, me një farforme që kishim obligim, për shkak se ne ishim të okupuar klasik, kanë marrë pjesë edhe shumë shqiptarë nga vendet ndryshme të Shqipërisë, që nga jugu e në veri e gjithkon edhe nga Maqedonia. Duhet ta përmendi këtu për shembull kontributin e jashtëzakonshëm të komandantit Kudusi Lama, i cili ishte komandant i zonës së Veriut dhe i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në sigurimin e armatimit në ushtrime ushtarake bashkë me Malic Doçin, Shpëtim Golemin, Shehu ishte një tjetër, nuk kujtohet tani emri,
E mbi të gjitha, familia Hoka e ka on një kontribut të jashtëzakonshëm në luftën, në organizimin e luftës së UÇK-s dhe në sigurimin e vijave kufitare dhe kalimit ilegal të kufirit mes Kosovës dhe Shqipërisë. Unë kam operuar në pjesën e Hasit dhe nuk kam qenë në Trepoj, por aq sa kam parë dhe kam lexuar, është ajo se kontributi i familjes Hoklaj dhe i Fatmir Hoklës personalisht ka qenë jashtëzakonisht i madh. Me Tush Zenuni, ne do ta vazhdojmë intervistën në sezonin tjetër, se pas kemi për të folur shumë. Këtu është një kamerë që për arsye minutazhe, se kaç kemi limitin, e kemi këtë e kaluar limitin ton. Drejtoresha pastaj ne në dritat, ne në kput kabllat. Jepi mesazh për miliona sushaur për shikuesit tan. Çfarë ke dëshirë ti? Harruam ose nuk patëm kohë të bisedojmë për çështën e Mitrovicës, për situatën aktuale që është në Mitrovicë. Bjerë i shkurt të shkurt, lutem. Unë i ftoj gjithë shqiptarët që si pare të bashkohen, të ken mendime të ndryshme politike, por kur është çështja liria e Kosovës, kur është çështja veriu i Kosovës, kur është çështja kombi shqiptar, kur është kombi shqiptar, për shkak se një ekonomist i njohur që emrin tani nuk ja di, në Shqipëri thotë: Trepça vlen sa 10 Shqipëri. Pasuria e Trepçës vlen sa 10 Shqipëri. Shqipëria është fjala me Kosovën dhe me gjithë trojën shqiptare. Vetëm Trepça. Dhe lufta në Kosovë nuk është bërë as për gurt e Kaçanikut, e as për orat e Malishevës, është një komunë atje. Lufta në Kosovë është bërë për Trepçën, për Mitrovicën, për Ujmonin dhe për Trepçën. Aty janë me qindra tonelata ori e plumb e zing që fshehen në tokën shqiptare. Këtë e kanë thonë firma të ndryshme evropiane dhe unë kam punuar për 5 vite në Ministrinë e Energjisë dhe Minierave, kam qenë zëdhënës si kësaj ministrie, dhe aty kam dëgjuar nga ekspertë e fushave të ndryshme, të cilët kanë treguar, për shembull, në Obileq, janë të paktën për 500 vjetë, kam pasuri nën toksore, thënë gjellë, Kosova, për ta furnizuar gjithë Evropën. Në mund ka thënë gjellë, pasuri nën toksore të jashtëzakonshme. Edhe Trepça, edhe Novobërda, edhe gjitha këto, pra e bëjnë një pasuri të jashtëzakonshme për kombin shqiptar dhe pa to, sot po ta japim Trepçën, Amerika, Bashkia Ndërkombëtare dhe Rusia, na lejon të bashkohemi me Shqipërisë, pa problem. Nëse ne japim pjesën Gjilan, Novobërd, Prishtinë dhe Mitrovicë, është një farë lloj trekonçi. Pse edhe Gjilani futet në ta? Po, se është Novobërda aty, fillon me pjesë Gjilani aty. Po, Novobërda aty është lart. Novobërda, po. Është Ulpiana, pjesa e vjetër e Dardanisë. Qyteti shumë antik, domthonjë që njihet në Dardaninë e lashtë. Është Kalaja Novobërdës. Novobërda ka qenë ndër 5 qytetet më të zhvilluara në Perandorinë Osmane. Edhe është pasuri nën toksore që i ka Novobërda. Pastaj Obiliçi, fillon me Prishtinë kështu, dhe deri në Mitrovicë, janë pasurit më të mëdha që i ka Kosova. Po pse jemi të varfër o me Tush? Me qenë se pas kemi ka shumë pasurit. Sepse Mitrovica është e okupuar. Dhe ne duhet të përkrahim, edhe politi, unë habitem me Edi Ramën momentalisht, që ka një qëndrim, a i mund të orë Albin Kurtin, për duhet të përkrah qeverinë e Kosovës. Partitë politike në Kosovë. Edi Rama po ngrezonin gjithkohë me Tush, në gjitha organizatat dhe në gjitha mbledhjet ndërkombëtare po ngrezonin pro Kosovës dhe për Kosovën. Po për Kosovës, por si duket tani me bashkëpunimin me Vučićin duket si nuk është bashkë në rregull. Pastaj politikanët e Kosovës, opozita në Kosovë, nuk është në nivel detyrës, për shkak se ata mund të kandidojnë në zgjedhje të ndryshme parlamentare lokale kundër partisë pushtet, mirë po kur është në pyetje maskat dhe bondat fashiste serbe e ruse në Zveçanë, në Leposaveqë dhe Mitrovicë, opozita dhe gjithë populli dhe gazetarët, edhe ju si gazetarët, duhet të jeni bashkë. Të unifikuar. Sepse ne duhet të shirojmë dhe të bashkojmë toka shqiptare. Absolutisht. Mund të kemi mendimet ndryshme politike, po kur është puna për territor, toka shqiptare, për kom shqiptare, duhet të jemi bashkë dhe të sinkronizuar. Edhe në luftë UÇK-s kemi qenë
gjitha mendimet, ka pas edhe zogjes, ka pas enverist, ka pas mendimet ndryshme politike, demokrate, socialdemokrate, majtist, por kemi luftuar bashkë. Pas kemi muhabet për të folur në emisionin tjetër, pa do ta kushtojmë një minutash shumë më të gjatë, bile do të rasim në podcast, ta zgjerojmë muhabetin më të lartë, 2 orë do ta lëshojmë në lër bashkë. Pa problem hiç. E do flasim sepse kemi për të folur për politikën, për Kosovën, për Shqipërinë, për Edi Ramën, për Albinin, për Ramushin e Prashimin. Kështu që të falenderoj nga zemra që ishe sot në Folship Show. Dhe ne sonde po e mbyllim, nëse keni mesazh me përshëndet dikon kështu veçanarisht, mund ta japësh mesazhin i dashur me tush. Unë, nëse eventualisht më ndëgjojni, kam disa shokë që janë të burgosër në gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Ata janë të burgosër politik, pengje të politikës ndërkombëtare, për shkak se gjykata speciale është e krijuar padrejtisht kundër ushtrisë të Kosovës. Imagjinon, ne kemi shlirë Kosovën bashkë me Amerikën, bashkë me Evropën, NATO ka sulmu Serbinë dhe Rusinë, dhe tani të arrestohen ushtarët e UÇK-s është e padrejt, dhe unë uroj që ata të kthehen sa më shpejt në familjet e tyre dhe në Kosovën tonë. Bravo, të faleminderit edhe ne uroj më shumë. Faleminderit shumë. Liri e heroinëve tanë që janë të burgosur padrejtisht. Deri javën tjetër nga unë me tush dhe Nuni nga Mara Shpulaj, faleminderit shumë Shkodran Veselin që ishin në Folship Show. Mos u ndani nga Radio Televizioni 21. Javën tjetër do kemi edhe një emision dhe pastaj shihemi në sezonin e re. Mos harroni gjithë shqiptarët anë mban kudo që jeni, në gjithë Zvicër, Gjermani, Austri, Itali, pa marr parasysh, lajmëroni në këtë pop-up që nxjerr Kifa tash. Ne i merrni numrin e telefonit, ne vim vizitë edhe në shtëpia tuaja për intervistë, për reportazh, për të na treguar jetën tuaj, integrimin tuaj, punën tuaj, sakrificat tuaj dhe të mirat tuaja. Kështu që deri javën tjetër, mpuçi keni. Natën e mirë.